Kryeministri Edi Rama ditën e sotme ka prezantuar platformën online të komunikimit brenda Partisë Socialiste. Sipas tij, kjo do të lidh në kohë reale të gjithë anëtarët e Partisë Socialiste për të biseduar mbi mbarvajtjen e partisë. Kryeministri Edi Rama nuk ka kursyer as sulmet ndaj presidentit Ilir Meta. Sipas tij, Meta është shefi shtabit elektoral të opozitës, ndërsa mërzitja tregon se do të humbasë zgjedhjet. Kryeministri Rama ndihet i turpëruar nga Ilir Meta, i cili nuk po luan më rolin e presidentit, por është kthyer në kryetarin e shtabit elektoral të opozitës, që përdor zyrën e presidentit për të bërë këtë fushat. E mos prisni asgjë tjetër nga Ilir Meta, të paktën deri në 25 prill, përveç për shkallëzimit të vazhdueshëm të një retorike që na turpëron të gjithëve ne si qytetarë të këtij vendi, që vjen nga goja e presidentit të Republikës son, por që s'duhet të çudis asnjërin prej nesh, sepse Ilir Meta është thjesht kryetari i shtabit elektoral të opozitës, që përdor për këtë zyrën e presidentit të Republikës. Sa për një debat publik me krye demokratin Basha, Rama tha se është një nga ato që i bëjnë kafenet më tërhejse. Jo do dalësh, jo s'do dalësh, jo kishte temperatura, po jo, jo do jesh në Vlorë apo në Durrës. Përsa i përket debatit, është një nga ato muhabetet që bëjnë këtë kafenen më tërhejse, jo a do dalësh debat, do dalësh debat, jo do jesh në Durrës, do jesh në Vlorë, jo a... kishe temperatura, s'kishe temperatura.